Na prekasta skanderet na kompleksin ademjashari të premte në patronajin e Ministrisë e Diasporës dhe Mërgatës në mënyrë solemne në kuadr të manifestimit tradicional u shënua Dita e Diasporës dhe Mërgatës. I pranishëm në këtë manifestim ishte Ministri Diasporës Ibrahim Makoli, Rifat Jashari, Adem Demaci, Mohamed Shatri, kryetari Ligës Shqiptare të futbolit në Austri Qani Sulejmani dhe shumë mërgimtar të cilet jetojnë dhe veprojnë në shumë vendet e Europës. Ministri Diasporës Ibrahim Makoli tha se kjo ngjarje po shënohet në këtë vend të shenjtë, në vendin ku bën ndarja historike mes dy epokave, asaj të robërisë dhe së ardhmes së lirë. Ai falenderoi në veçantë mërgimtarët, të cilët për asnjë moment nuk kursien dhe nuk po kursen asgjë nga vetja e tyre për të garantuar vendit tonë një të ardhme europiane. Duke ju falenderuar angazhimit maksimal të gjithëve e në veçantë të mërgimtarëve tonë, të cilët për asnjë moment nuk kursien dhe nuk po kursen asgjë nga vetja e tyre, ne sot jemi në rrugë të mbarë për të garantuar vendit tonë një të ardhme të sigurt dhe evropiane. Shteti i Kosovës, përkundër sfidave me të cilat po përballet, po shënon përparim në të gjitha fushat e jetës. Dhe për këtë përparim, rol të veçantë kanë mërgimtarët tonë, të cilët në forma të ndryshme po vazhdojnë të jenë pjesë e zhvillimeve të përgjithshme për vendin. Me një fjalë rasti, shënimin e ditës së diasporës dhe mërgatës dhe këtë manifestim tradicional e përshëndetën edhe Adem Demaci, Mohamed Shatri dhe Rifat Jashari. Ju jeni ata që keni punuar dhe vepruar dhe keni do kafshatën e gojës e na sot pedojmi të mirat që i kemi edhe që i kemi arrit deri tana. Pavarësinë e Kosovës, levizit e lira, edhe i shodha gjithmonë jemi të bashkuar, kështu që jemi sot edhe në tardën. Në pajtim me ligjin e diasporës dhe mërgatës, Ministri Makoli dorëzoi çmime vjetore për mërgimtarin dhe grupet e mërgimtarve më të suksesshëm. Në mesin e të nominuarve, nga Ministri Diasporës Ibrahim Makoli, ishin edhe futbolisti i njohur Xherdan Shaqiri, futbolistja Fatmire Bajramaj dhe Liga Shqiptare e Futbolit në Austri. Është një çmim që tregon që nësi e diasporës vlerëson kontributin e mërkatës, sidomos kontributin e Ligës Shqiptare të Futbollit në Austri. Ishte kënaqësi të marrë këtë çmim, ndër të gjithë ata veprimtarë dhe aktivistë në mërgatës shqiptare. Unë personalisht falenderoj Ministrin e Diasporës për këtë iniciativë dhe për këtë, domethënë, për këtë vlerësim që ja bën mërgatës shqiptare. Shpresoj që ardhmen mërgata gjeneratat më të reja do të na bashkangjiten dhe do të japin kontributin, në përgjithësi kontributin e mërgatës për shtetin e Kosovës dhe shtetin shqiptar. Po ashtu dorëzuan edhe mirënjohje për mediet e gazetarët të cilët kanë dhënë kontribut të veçantë në shërbimin të informimit të diasporës. Në kuadër të këtij manifestimi, me një program të pasur artistik u paraqiten edhe grupi Xixollonjat, Okteti, grupi Mjellmat, Çun Lajçi, Qendra Kulturore e Fëmijëve të Suedisë, kënga me lahut nga Is Elezi e tjerë.